Pasha Zotin, e kanë po që i kum qitë në foto. O, që njoni ku ka të orë për pjetë. Oh my God, që kanë shipe. Tash ja ka nis ka pak me më friksu loja, valla. Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhët te një loj e ri horror shipe, që jem shumë fans i Fears to Fathom. Ka orë shipe epizodi i ri, Iron Bark Lookout. Do me thonë shipe, nashta sinin t'jeni se qka në kjo loj, i kena lujt shipe natë kësaj firmës apo që ti titullit. Do me thonë shipe që kjo është epizodi i katërt. Na i shipe kena lujt tre epizoda të Fears to Fathom, që se nuk e dini për çka po flas, që apet pja u kallzoj, do me thonë cilat janë, a din? Këtu shipe kartë epizodi 4, që unë është shumë shipe jem fan se që saj firmës, se me të vërtet shipe i bën të loja gjata, jo shumë kështu mi bën me pjesë, po i bën me një kuptim që të lojën shipe që për na, është story që i ka ndodh një personit. Se gati të çdo lojë që e kum luajtur në QSA ju kum kallzu, do me thonë çat lojën që e keni po që për luaj, do me thonë që së çka kena me luajt këtu, është story që i ka ndodh një personit. Për shembull, ka mujt shipe ty që po më kqyr, ka mujt me të ndodh që ky story, për shembull, që që kon të nejt në Kosovë apo Shqipëri, u kon një vrasës. A din se në Kosovë kësi raste nuk ndodhin si në Amerika, mo, a din që si sene, do të thonë story shipe, që i kallzojnë njerëz që kanë bijetu. Te epizodi më parshëm shipe, te epizodi tretë ka qenë ku unë e kum pas një ex, një ish femën, që ajo do me thonë më ka dash mu me më bon për veti me zër. Edhe ajo femna më ka ardhur mu në shtëpi me thik, edhe thjesht u kon shumë e frikshme loja. Kështu që ku i kena, veç pak, çon do bon kjo muzikë marr, wow. Çfarë muzik? Do me thonë shipe që Home Alone është epizodi i parë, Norwood Hitchhike epizodi i dytë, Carson House është qaja me qatë vojzën. Sot shipe kena Iron Bark Lookout. Kështu që shipe s'po hupu mi shku, po ja bojna me njerë play. New game. Fears to Fathom, epizodi 4, Iron Bark Lookout. Maj i 12 i shipe i po s'ka ndodhë që ti djalit. Hej, e kom pa që ti je tu dasht një submission për story, e kom pa një person që e ka lujt lojën në YouTube, një youtuber që e ka lujt lojën Fears to Fathom Carson House. Aha, okej. E, unë po thonë sa për mojnë meni kum pas 24 vjet në qatë ko. A pe she shipe, është një person që pe kallzon historinë e vet. E ai personi shipe që ky që i bën lojat, thjesht është to ja rikriju storyn që i ka ndodhur në jetë reale, pja kthen në lojë. Okej. E, po duket shumë e çuditshme më ja kallzue storyn dikujna se çka më ka ndodhur mu. Okej. E, është po thot mirë që unë e peshpërndoj që storyn për me e kuptu njerë se unë më kishin thonë, jo, ti po rrenë se s'të ka ndodhur që ky sen. E, pasi që unë jem kon tu ta kallzu ty qëtë storyn, po thot, u kon momenti më i frikshëm i jetës teme. Kqyre be. Po shipe, kjo loja të frikson o vëlla ma shumë se është e bazume çka i ka ndodhur personit, apo më kuptoni, është krejt e vërtet. Çka keni me pa këtu? Unë po thot jam Jack Nelson. E kum pas po thot një punë të vogël te një park qytetit, te parku i qytetit. Unë po thot kum punu te kulla e flakës për me mbikëqyr më duket balin si lloj shumari. Okej. E kum pas po thot një rrugë të mirë që e kum mujt me jetu me tu. Mirë po thot s'kum pas atë shumë pare për me mujt me shku në për restorante me ble rroba të mira. E, sa një maj mat që ku mujt me bon, po thot është me ble një RV për vete. Nuk i di që është kjo RV shipe. E, RV-ja po thot ka qenë seni i vetëm që e kum pas në shtëpi. Nuk e di që është kjo RV. E, në qëtë kohë po thot më kanë transferu pini outpostit të një vend tjetër. Okej. Kum shku po thot e vendi i ri tash. Dhe me thonë, e, ka qenë 2 orë larg duke vozit. Do me thonë, jam konë të vozit 2 orë larg, po thot. Ha! Që tash ja nisi loja. What? Oh my God. Do me thonë shqipe une, ku kështë në konë, të vëzit me qëtë kerrin që është siksi për qysh me thirrme. Okej, një mesazh i Kajlës shqipe. A bën me ditë kush ke Kajla? Me shpak shqipe. Kajla With that, I called it back. How is it looking? Still on my way. One decided to pull off a flat tire on me today of all days. Isn't it late? If I don't start to death before arriving, I'll be fine. Did you pass Rosenberg yet? No, why? Okej, dhe me thonë që kjo mos është shqipe motra jem, se foli diçka për babin. Apo mos është femna jeme, nuk e di shqipe. Okej. Unë po vazhdoj shqipe me ec. Okej. I lived a very solitary life. E kom jetu po thot një jetë thjesht, a din? Dhe me thonë, ky shqipe është, it helps quiet my mind, keep the memories at bay. Okej. Po thot, qështu nina ma qetë, po thot, a din? Dhe me thonë, ky djali shqipe, qka i në të po që tu ju thash apet? Okej, një kamion. Okej. Po më vjen interesant be shqipe qysh I always love the great outdoors. Gjithmonë e kom dash natyrën, po thot. E, kur e kom pa natyrën që po më rrethon, shumë jem ni, po thot i lumtur. I lumtur, hani. Apet një mesazh pi qasoj Kajlës. Ku shumë që ke Kajla vesh pak. I remember this dinner while passing Rosburg. They have the best burgers in town. You have to try them out. I could really use a good meal before the stabbing starts. Thanks. Okej. Më pas ka shkuj shqipe Kajla, dhe me thonë, ajo, nuk kem të di qka e kam shqipe, a e kam motra, femën, a gru, se di, kena me e kuptu. Më tha shqipe mu, une i kallëzova që jem të shku të puna e re në mal, e ajo më tha, para se me shku tha në mal, nalu tha me një ven është një restaurant i mirë, tha. Një restaurant tha i bëjnë dhe hamburgerat mirë. Nuk e di ku është qaj veni për hamburgerat mirë, po besoj më sënë që ky qëtu. Aha. Qe. Okej. Do me thonë shqipe qëtu është veni. Okej, pelon kerrin. Pelon kerrin si qështu se nashta s'ka... Oh! Do me thonë shqipe që ky është një furgon që e përdorin ata ku që kanë rrugë të largët. Wow, sa interesant, okej. Okej, dolëm për jashtë, ta shqipe. Ah, okej. A bën me pyet qët njerin shqipe çka po bën ky? Ku ka të hongër hamburger? Oni Aha, muj me pyet shqipe a po të pëlqen hamburgeri? E on shumë ven i mirë që ky qëtu po thot. A je i ri ti knena? Pi tham e, jam një punëtor i ri të që ky parku i qytetit. A i ke dëgju lajmat po thot? Pi tham çfarë lajme? E, para disa jave po thot tre fëmijë kanë humb në park. Këtë lajmat e kanë qitë këton po thot. Pi thom unë kur ka ndodhë kjo? Kërkush nuk e din po thot. E, po thot këta zyrtarët po raportojnë se ata fëmijët thjesht kanë humb. Mirë po disa tjerë po thënë që nuk është që kanë humb, diçka tjetër ka pas këtu me të bëj. E, është, janë disa thashë theme që po thënë që një krijesë i ka kap ata. Unë pi them krijesë? Po, po thot një kësi Bigfoot ose Goatman që janë ata gjysë dhej, gjysë njeri. Okej. Unë e shqipe po shkoj, pelon këto me hongër, thjesht më kallzoj ky çka po menon. Unë e shqipe shkoj ta hoj një hamburger, qysh kanë thonë këta, a din? Okej. Oh, të në kjo muzik. Mirë se erdhe. Qysh je? E, mirë ti? Ulu po thot ku dush, faleminderit se shumë muzik o vlo. O miq, të bëf mirë o miqo. Ua mos te që ti hong ha. O knaqu, knaqu. Okej, unë po ulna qëtu shipe. Bile pesho edhe furgonin ka pak, a din mos po ma vjell dikush. Okej. A ban m'ja nalë zonin muzikës pak be? Unë jem Barbara, po thot, a je gati me porosit. Po. Çka po don? Pe du një cheeseburger me pomfrit? Ose pe du një sandwich me... E, pe du një cheeseburger me pomfrit, të lutem. Hamburgeri jonë është ma i miri, po thot. A po don diçka me pi? A pe du një Coca-Cola të madhe? Diçka tjetër? Jo. That's it. Qajo, boll. Well, sounds good. I appre... Uh, vesh pa great let me the food as soon as it's done. I just let me know. Okay, faleminderit. Po thot po shkoj po, po ta bëj gati. I always had this habit of peeing before eating. Po mu isha mi kop senët. Nale be qëtë. Nale se po a që kjo koka të bon zoa. Nale! Nale mërket muzikën. Okej. Okay. Po thot shqipe duhet me shku në WC, po thot para se me hongër. O në dhe, shkojna në WC, e bojna qiqin. Mos harro me ja lshu ujin. Veç mos harro ujin me ja lshu. O, që mërë të në këtë pshurë? O, që mërë të në këtë pshurë, lësheja ujin. Qaja. A bën me ditë që ky burri po s'ka ardhë pi fermës o vllok shërne? Pi fermës ka ardhë me këtë kacin këtu. Okej. Ajde, ama bëne mo sandwichin, oj vajzë. Ec mo, bë ma sandwichin, bë ma këtu se ka me shku në punën e. Ka me shku në punë atje, apo nin që apo tëm. Mos po ma vjedh dikush kerrin, ju ha për zgjalli. A, t'ja fus që ati burrit. A, po vjen hamburgeri. Let's go. Be ma hamburgerin. Be ta më shpejt se jo mund shumë, pa shafa majlën, ha. Be ma hamburgerin ti vajzë. Faleminderit shumë, ha. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. I figured it out before I had a meal like this again. Kur s'ko me hongër një qësi, po thot sikur tash, një qësi hamburger. Ua, të bom fshin mirë, bre, të bom fshin mirë, bre. Ah, apet më thirri kjo... Ku je, po më thot kjo? Pi tham, jam këtu, jam të ongër, po thot. Shumë hamburgeri mirë koka. Aha, ky ka una mojtë të shqipe koka... E, vesh pak, ajtë ma... A të pëlqej ushqimi, po thot kjo. Po, po, i mirë ke. A po dën edhe ti të shka, po thot... Ajo, a po dën me ta pru faturën për me pagu, po. Okej. Okej, okay. Wow, ja, më pasën jo in a bit, okej. Kjo shqipe mos është femna jem që ke kajla. Okej, që ky shqipe ka una mojt, miq skoti, koka personi, apo shefi që më ka qu në punë. Po më thot, ti ke me më rrit premtën. Parkaje po thot kerrin tën, mrapa parkit. E prej aty po thot shkon në kom, edhe njeke rrugën. Okej, po thot kushton 6 dollar. Okej, pja jap shqipet 6 dollar edhe pja jap bakshish 15%. Dhe me thonë nuk e di sa i bjera, mo pja jap, ajtë nashtë se gjyna. Faleminderit shumë, thanks. Okej. Na shqipe kena kry ushqimin. Mi u kallzu drejt shqipe ma ka, falni shqipe, ma ka thim muzika o burr. Se unë shqipe s'po kam qef me pas muzik kur po jam i koncentrum. Kqyre be shqipe çfar natyrë, çfar grafik bën që kjo loja vlla. E bën një grafik o vlla për një me të fiksu shumë. Okej. Shqipe, po hina dhe po ecëm na. Vesh pak, dera qel, a e kom lon qel dera na? O vlla, mos më ka hi dikush këtu. O burr, mos më ka hi dikush këtu mrena. E, dera e banjës po thot ka qenë e mbyllur. Qysh mërë e mbyllur? O, po s'ka hi dikush në kerr, mërë nonën. Aho, pasha Allahin, a o vlla, qysh më unë tash me vozit të e ditë se dikush, okej. Oh, nonën. Oh, qysh ka me m'dal për përmase, tash ka me mishti e, thot. I should have taken it easy. Ah, nonën. Ec, mër vlla, ku, ku, a që aty s'un po del, a? E, shup, super mu. Okej, do me thonë shqipe krejt që kjo qka po ndodh, është krejt story ati djalit. Ai djali u ka nal me ongër hamburger, ai djali është u konë të vozit për në mal, apo më kuptoni? Ora 8 i mromjes, i pas darkës. A? Naleve qëtë muzik? A, ja nisi pak si mu. O, e nonën, ja ka nisi një muzik tash. I want to include the location of this park. Po du me e ditë se ku është po thot lokaci. But I don't want anyone seeking out the other horrors I've seen in these woods. Po du po thot me e gjithë se ku është ky parki, po s'po du me menu se që më kanë kallzu për këtë parkin që është një park i keq. Vesh pak, a është që ky parki mërë? Vesh pak, a është që ky parki? A, po më duket. Më duket që ky është parki, shqipe s'jam fort i sigurt. O ne, o, apet po du me këshyrë banjën o vlla. Qyre be nonën më shel. E s'mër dil jashtë? Do me thonë shqipe unë duhet me shku në koma, qysh më kanë thonë këta, adin? A, që? Gold Creek Trail, të shqipe, që? Qysh më ka thonë shefi? E, mirë. Do me thonë shqipe unë jem të punu të ky parki, si më bikëshyrës. Që janë këta mbeturina këtu, mërë? Okej. Doshta mi thonë diçka, a din kështu, doshta me i thonë diçka të fleq, këti po iq ma mirë, nosht, pe dini çka po menaj. Holy moly, you scared me, I thought you were one of them. Më ke tut pi tha mërë mut, menova se mos je njoni prej atyne. Po thot ky njoni prej kuj? Njoni prej e bythë, njerave. May Lord have mercy. E, për ndryshe a muj po thot me ta po lejen të lutëm Do me thonë lejen që jam unë që punoj këtu E, pi thom unë nuk jam camper këtu që kom ardhë me vizitu Edhe në kitë se unë e punoj Pi thom shqipe, unë jam personi që jam transferu këtu për me punu, do me thonë i ri. O, që një person, që, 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 O, a, po, që aty në dritare, shqipe. Pasha zotin, këshyrën edhe një këthe në videon. Një person të gjoma, për mas që atje vlla, se kjo loja shqipe ka shumë sekrete që duhet me i këshyrë. Okej, po thot, nuk e kum dit, po thot që na në qëtë sezon kena me shtim punëtor të ri. Prit, po thot ta kontrolloj. Kontrolloj, ta kontrollofsha nonën ku e ki sa më ke tut mër... O, vlla, e thot mi ka shtim bre nonën, a pasha zotin e madhë, bor. Far njeri poshtër. Okej, njeri, po thot ti je mirë me shku. E, ti po thot je tu punue te kulla 11. Aha, okej. Okej, më fal po thot se nuk e kum dit që adin kena me shtim punëtor në këtë sezon merri çelësat. Okej, i kena marrë shqipe çelësat e, e kullës. Më le të ta hapi derën, po thot. O, hapja vorrin vetet ma mirë. Shune shqipe tre fëmi ku pas kanë humb, shikane. Që ta tre fëmin shqipe, për një me pas kanë humb edhe një reale. A ma hape derën, a? O, derën ty... Pas e je po thot natën të punu këtu, është mirë po thot me marr ti një flashlight po thot. E, faleminderit pi thom. E, ki kujdes, po thot. E, mirë se erdhe te Iron Barki, faleminderit. E, kur të mërrin po thot te kulla jote atje nalt, e, puna e parë që ke me bo është po thot, e, shko te sistemi edhe raportoje kohën, a din? Okej. I, e, Okej. Në qoftë se të ndodh naj sen, po thot e ki një person aty afër, edhe ajo është si punëtor, a din, do me thonë faleminderit. Ah, ma ka thonë flash... Emër? Ej, Emër? Po taja po thot vesh një Po ta jep një këshill, po thot. Kurr po thot në këtë malin mos shko me naj vend që nuk e ki punën me shku. Mos shko ma larg se kulla jote. E pi thon pse? Po thot është një mal i rrezikshëm o king, o njeri, a din, o o haver, a din, o bro. Ka po thot maca, arusha, o s'po tutëm pi arushës, unë arush vet jam. Po po tutëm mos është naj mbytës, o ti. Nasty business, okay. Okay. I thought he was trying to scare me, but he looked dead serious. Ku menu po thot mos o të më friksu ky, amo u ka dok shumë serioz. Okej. Shikani shqipe tre persona ku po s'kan humb. Që më për një me? Që kjo vajza po s'ka humb, që kjo djali po s'ka humb edhe që kjo vajza apet. Oh my God. Shikani sa interesant shqipe. Okej. Do me thonë shqipe, une duhet me shkue te kulla jeme, a? Po thot, jo me bicikla, veç me kali, po thot edhe në komun është me shku këtu. Pse jo me bicikl? I left my bag in the RV at first. E kom lonë qontën, po thot, a, RV, a, RV, jo shqipe pi thuj kanë qati kombit. A din qaj furgoni që është kësi furgoni madh, që ati pi thejnë RV, a? E kom marru qontën që aty po thot, du të me shku me marrë. Okej, oh my God, s'di që më ka hinë sy. A din, shumë jam të lyt me emocione që të loja. E jo, be nonën sa. Para me në kur të më del tash dikush këtu mrena mu. 100%. Si mos del dikush pi që tu në kryt e hekje be. Kryt be e hekje be. Okej, a bën me ditë ku e kam qontën? E mora qontën, okej. E s'mër dil jashtë, mër budall. Mos e mshil mër derën, dil mër. Okej, nuk e di pse son të dal jashtë, shipe. Couldn't drive with the door wide open. Vesh pak, a duhet me vozitu në tash, a qka? Vesh pak, jo, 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 vesh pak. Uh, ky nuk ka të dal jashtë shipe. Mos ka me bo naj sen këtu në. Qa ka me bo mër këtu? What? Oh my God, tash mujta me dal. Tash mujta me dal. Okej. Do me thonë shqipe e kena edhe flashlightin edhe këtë qontën. Që besoj këta dyjat kanë me mu dash për me shkue te puna. O. E o bë nonën që far loj o vlla. Ha. O bom, qa u bom? Ora 11 e gjysë i natës, ku, ku e. Ah, kin, it was a long hike and it was starting to get cold now. E, ja ka nis po thot mu bo kogja mromje, edhe ja ka nis kogja ftoft mu bo. Do me thonë të kulla 11, a? Okej. Kuku qysh fryn ka era. Qysh fryn ka era o bor kuku e. Do me thonë Tower 11 është qenej Lacey Trail është qenej. Na kena me shku te kulla 11 shipe. Living in a fire tower is not a glamorous job. Me punu po thot të një kullë zjarrit nuk është e mirë. Para mena po thot, mu kon vetën të njavën këtu. Nuk është një pun e mirë. Aha, kjo ku ka shqipe kulla e flakës në rast se kallet mali, apo më kuptoni? Ky djali i I ascended the stairs to the top of the tower. Jem konë po thot të shku nalt. Okej. Once you're on the top of the tower, your job is to look for fires of anything of the ordinary. E, puna jeme po thot ka qenë që une kur të më rrin këtu nalt në kull, me e shiku po thot vendin mos ka naj flak. Ajo tha shqipe, është që ke puna është me këshyr malin mos po kallet. Që është për një me kjo një punë në Amerikë shqipe që punojnë njerëzit. Okej, t'hina mrena. Okej. Cabin was filled with the aroma of wood, giving me a sense of comfort. E, kjo kulla po thot që e më konë unë aty po thot ka qenë një vend shumë i mirë për mu. E, edhe një erë, i ka ardhë era drum atin, dhe qysh një erë e lezetshme, po thot. Okej. Atë e pra, ato të në tash me shku e me raportu, apo që më ka thonë ky te kompjuteri. Aha. Radio equipment was sitting on a wooden table. Aha, është pak. Forgot to turn the generator on at first. Oh. Ku marru po thot agregatin me e call. Oh my God. Duhet me shku tash te poshtë me call agregatin që u konë që aty në fillim. Që po e majnë men shumë mirë që u konë që të poshtë agregati. Që? E u be nonën që është të më friksu që ke loj me rëp. Oh, bre, ku, okej, ej, ej, ej! Mirë. Mbylle. E tash mujna me raportu, dhe me thonë kohën. Okej, dhe me thonë vetë për raportoj ka. Initializing, okej. Okej, dhe me thonë është to e raportu, shqipe. Passwordin. Ku pe... Ah, ku pe di më që shanë passwordi? Passwordi... Taul... T A U L A N T. Ku pe di mër? Passwordi on. Check the Ironbark Rules Flyer. Check the Ironbark Rules Flyer. Tower 11. Po thot passwordi është. Mos o që tu dikun? Jo, ask for extra supplies, send photos, call Billy. Dikun që tu po thot është passwordi. Shpak mër tullëm apet në kompjuter. Po jo mër vlog tu. Vesh pak. Oh, po muj sha me fola? Ajo. Static? Jo mërë kur gjonë këtu s'po muj sha me bo? Shpak mër burr. Absolutely no gas in the... Ah, system password, që ku po shkruan? System passwordi është po thot Iron Bark Tower number. Aha, numri, okay, Iron Bark, okay. Dhe me thonë, a, vesh pak. Vesh pak. Iron B A R K numri 11. Ah, që? Rainbow 98, Windows 98, që kuku, sa i vjetër. Okej, k... Hello there, Smiley, just if it assist here to have you with the most of your computer today. Unë e shqipe duhet me raportu më duket, apo? Ik beti, mos më ladh. Ha! New guy, haven't gotten your name yet. What is it again? Oh, okej, më thirrë shqipaj pikullës tjetër. Tha, ti je punëtor i ri, a qysh e ke emrin? Pi tham jam Jackie. I saw your light turn on. I gotta say, it's refreshing to see Tower 11 alive again. E pash po thot kulla që u dhez, atë më thon unë që jem qëtu. Edhe ai është pak më anej shqipe, sa dhe ku ka punëtor. Pi tham, kush je ti? I'm Connor, Fire Tower 12. Unë jam Conori, po thot jam te kulla 12. Unë jam te 11 që ky te 12 që. Pi tham, je kon të më kqyra? Isn't that the job? We've had to cover your area until you arrived. Normal po thot që unë ta kum kqyr vendin me të siguru, a din dej të vjen ti këtu. Anyways, what brings you to this towering paradise of ours? E, çka të ka shtyn po thot me ardh të ky vendi jon këtu? Pi tham, i që vesh ku më ardh me e ndryshu pak punën, a din pse ju? Pi thëm jam një transfer prej Iron Horse. An experienced comrade. I can see why Mitch picked you. You got a fire going? A ka në flok, po thot tani ka ti, jo. Get her lit. The temperature's about to plummet. You don't want to sit through the storm shivering. Shka po thot dheze flakën, sepse do bëhet shumë ftoft, po thot edhe. Aha. Është pak. Aha, mos është të më thonë me dhez këtë. I don't see the smoke. Did you light it up yet? A e dheze. S'ka drun. Wood stove should be around the entrance. Get her lit. Aha, drun po thot ki e atje poshtë, në fillim derës. E Konori po thot u kon tek radioni. Aha, është pak se më po s'ka thirr ky. E mërë? Pi thëm s'ka drun, pi thëm. No firewood. There must be plenty in the shack. That's all Marley did. Po thot ka plot drun, po thot, mu që shtu më ka thon Harley, Marley. Unë e pi thëm, kush o Marley? The staffer who was in the lookout before you. E, aha, e, Marley ku ka shqipe personi që ka punu të që ky veni para mije. She was one gritty woman. Ka qenë një grue, po thot, okej, grue ku ka konë. Anyways, you better get that fire going. You don't want to sit through the storm. Shka po thot ma shpejt bën drun, po thot se ftoft bëhet. Gasoline must be in your cabin, but if not, you can always grab your supplies from the storage shack. E ki po thot e atë kontën e benzinit aty për me kall, aten. Kontën e benzinit e pash unë e ku e kam kontën e benzinit. Që e ku është? A mo më duket? Aha, okej, vish pak. O vlla, ku me lon qontën une? Apo mu isha edhe qështu me lon qontën? Okej, pe lon qontën qëtu, pro. Po shkoj shipe poshtë edhe po marr drun. Po qaj na drun shipe. Dhe me thonë drun që ku poska? Aha. Që ku ka drun? Drun që tu mundet me pas, ha? Që mërë drun plot poska. Edhe mirë, atëherë po shkojnë, ha? Ku be nonën çfarë mali? Shumë një mali frikshëm, ha? Ua! Okej, po shkojnë a shipe pe vendosëm, pra. Mbylla dera se ftoft. E vendosi gasolin. E gasolin, shka ma qanin, na? Merë shkrepzën, këtë farë qibritje me shpak. Open, close. E, u dhes, pa shafa majlën. Ah, I see it. I see the smoke. E, po thot, tash jem të po tymin, po thot, atje, po s'ke kallë. It's nice to see Tower 11 alive again. Po më vjen mirë, po thot që edhe tjetër kush është të punu të kulla 11, po thot, se s'ka punu pi moti. Did you report for the night yet? A ke e raportu, po thot, për sot, atë natën, që është gjithçka në rregull. Aha, okej, atëherë pra talon që tu këtë qibritin. Do me thonë duhet qipe me raportu, a? Është pak. Did you report for the night yet? Better get to it then. You don't want to disappoint Mitch on your first night. Po qysh me raportu, mërë burr? Temperatura, ku pe di mërë unë son temperatura? A, që më kuj pas kom këtu, a është ora shi, a është nxet, a është mumrim? Ku pe di mërë unë? Okej, mos po më nimon që ky. Qysh mu i me ta nërsh ditën, po thot. O. What? S'po di mër vlla, këtu po më thot me Fahrenheit. Sa është temperatura këtu mrena? Sa është më vlla? 40, jo. 50. Shpejtësia e frymës 10. A është po thot, pi thom është mjegull, ka pak. Sa njerëz po thot kanë ardhur aty kësi hiker 0, edhe kush e ka raportu Gjeki, une. Submit. Diçka su kon në rregull po thot. Pse bre? 44 11 Cloud. A është mirë tash? Është pak më vlla. 18. Sa ajde ta bojna çka s'ka kur gjo, as dill, as shi, as kur gjo heq. Clear. Diçka son në rregull, 44 18. Çka më son në rregull? What? Vesh pak ta bojna wind, s'po bën, rain, s'po bën, heat waves, s'po bën, blizzard, s'po bën, thunderstorm, s'po bën. What, bro? As njona son të bon. Vesh pak më vlla. Mos janë që ta. Ky është kompasi. Vesh pak e ky kompasi. Ky kompasi që kam kallzon mu nuk e di. Që tu pelojna. Këta janë dylbijet, a? O, be që ky shumë keq janë qëtu, vesh pak. Ajde ti qëtu. Që ta dylbijet. Vesh pak. A muj me këshyrë në sen? Pi këto naltet jo, a? Okej, nuk e di që pe qon puna këtu në dylbijeve si jam të ditë. Pilojnë këta qëtu. Që ke senja që ka mërë vlla. A, sa është tu fry era? Që, nac 18, po qa që vlla unë e di, e shtypa porës 18. Po s'po bën, nuk e di. Është pak. A, më sa që kjo temperatura, prit. Dhe me thonë 40 e. Sa është më vlla? Prit. E, ku i lash që ata dylbijet merre? Se s'jam të mujt me e pa vlla se sa është. Do me thonë është 49, a pak para se më bon 50, apo? Do me thonë 49 kuka, okej. E, okej, oh my God. Do me thonë temperatura 49. Është të fry era, wind ka pak. Ajde tash? Jo. Cloud? Jo. Mist? Jo. Okej. O zot, o zot shqyr mo. You copy, new guy? Po. I think I'm gonna sign off for the day. Tower 12, signing off. You have a good night, new guy. Okej, unë po thot e kum kry punën për sot, natën e mirë po thot, unë po shkoj në shtëpi tash. Don't let the bed bugs bite. Okej. Do më thonë shipe ky po s'ka shku në shtëpi. Do më thonë unë çka do të më bon shipe tash, besoj që duhet me fjet. Okej, po vina me fjet shipe. Hajde, mo ma në fund, mos e na ka lull, mo pasha Allah shipe. Or, o, 3 gjys i sabahit. Jam të një diçka të radioni. Qun kon. Jam të një diçka këtu. Në 3 gjys të natës. Connor? Më ka orë shurra, po thot. Merre flashlight nëse s'po shihet. Kalle mër dritën. Qashtu, merre flashlightin. E ja bën me dit ku e bën shurrën ky? Për jashtë, ha? Oh, no, nja kosha. On my first night being out of my cabin give me a strange feeling. Natën e parë, po thot, kur kum dal jashtë kabinës teme, shumë dyqysh jam friksu, po thot. E ku me bon shurrën, mër? A që tu pe bojka? Haha, pi këto naltit pe qënë shurrën të pusht. Ajtë se s'ka lidhe se në malje të ke funit, vlla. O, që një njeri që ati pusht. Qyre në shqipe, qyre në shqipe që aty një njeri, ka una mojt. Pa, që, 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 se s'un po mojune. Ai në tu e pa i shqipët e mia. Qyre në ku është, ai e shenja jeme në mes, rrethë. Qyre në të mojt, ka una mojt poshtë, që një njeri të më këshyrë. Vesh pak shketi marrë dylbijet. Prit, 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 prit. Merre. Shikane një njeri që shpo ma bën me drit. Shikane! Pasha zotën a ju tha, shikane. Ajo tha, që shqipe një njeri. Ta mbylle derën, ta lon që tu flashlight në t'ja fus gjumë apet. Ku, ku, shqipe, ej, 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 një burr na ka bo me drit. Oh my God, nata e dytë, okej. Nata e dytë shqipe. Ah, mëngjesi. Ah, kur që është mëngjes, po thot edhe e pi një kafe që shto. Oh, ho, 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 farë lezeti. Oh, pije kafen, pije, pije. Oh, ho, ho. Oh, oh, yes, baby. Oh, një kafe me sabah që shkan, bre. Ah, knaqshu, knaqshu. Qite në foto, po thot. Ah, me qitë pamje në foto, a? Ah, shumë pamje e bukur. Pije, pije kafen, pije, pije kafen. Pije ma shpejt. Jem ma shpejt. A pet foto me qita? Tash pe qesëm shqipe qështu. A e piti mërë mo kofën? Okej, e kena kry shqipe pauzën. Gjuje kafë. I threw me off the tower. E gjujta po thot filxhonin pikullës. Okej. Tash nam duket shqipe New guy, you copy? Ah, që Conor, ja pet. This is Connor from Tower. Okej, tash du të me shku me fol me Conorin, apet. Tower 11, do you copy? A, jetu mëni, po. Son of a bitch! A, për shamër po shohesh? U kurv. U mut kurvi. Son of a bitch. Excuse me? Më fal? Nobody bothers to get a camping permit these days anymore. Do you have eyes on the smoke north of your position? A si tu e... A, më shojti, po thot, a si tu e pa, po thot që është kall një vend atje, a? është kall një vend. Nale që të radionin, be. është kall një vend. O, shikojnë atje. Po thot e kum pa një tym, po thot. E çka mi bo në tash tymit? Vesh pak, e çka mi bo në tymit? Mos më thuj që duhet unë që atje me shku. A din sa larg, vesh pak. I need you to confirm. A, pe konfirmon. Do you see that smoke up north? A i të po tymin, po thot. E, po. Shka të fole me to? You spot that white smoke up Po. north? It appears to be in the Lacey Trail sector, which is not a registered campsite. A është po thot shumë larg, nuk është e, re, e regjistruar. People like that don't bother to clean up after themselves. And fire risks are high this season. Mind checking it out? A po dën me shku që atje me këshyrë, po thot. A. Pi tham, a është e sigurt me shku. Be alert and carry your bear spray, and you should be fine. E, merë po thot e, spray në arushës edhe je në rregull. Stay safe out there. Don't forget over and out. Oh my God, merë spray në arushës. Vesh pak. Spray në arushës. Merë që të flashlightin mas pari. A, që spray. A, për mi qit arushës në syn që ose na sulman. Vesh pak. Mos më thuja vlla që unë duhet me shku qatje tash. A, sa larg. Vesh pak, më duket qipe duhet të ne. A bën me diçka që. A, filxhoni pinalte që e kom qit. Dhe me thonë këtu është për me shku që aty. Unë e shqipe më duket tash duhet me shku që të poshtë. Edhe këta është më kallëzon që duhet me shku ka ona tjetër, më duket. Që, tash më thot për me shku e te Gold. Apo, mër? Që nej, apo? A mo ka arush apo thot këtu, shikane. A, me bo me mdol naja arush, ja kum kajt nonën me spray syve. Ora 8 e gjysi mromjes. Ku be nonën u bo sa shpejt mromje? I follow the trail that lead me to the smoke. Jem kon të e njek, po thot vend e rrugën për me më qu të qaj. Dikush bërtiti. Dikush ka bërtit shqipe. Dikush ka bërtit që të poshtë. Kush ka bërtit? A që pi që tu po ka të ardhë flaka? A, tash më ka ardhë mesazhi femnës. Okej. A je mirë, po tha, shpresoj se gjithçka është mirë. A jam mërë vetë une? Dikush është u fishllu që nena. Dikush është u fishllu që nena o burr. O, dikush ke që aty o shqipe, pasha zotin, që. E, pi tham, kush është aty? S'po fol kërkush. A është dikush aty? S'po fol kërkush. There area be. Okej. Okej, ma ne na, ma ne s'po muj me shku, a? Vesh pak, unë më duket. Duket unë. So po mu isha shqipe me kalu anej. Që do me thonë unë tash du të mu kthyja, qka? Është pak. Apo muj, ja, kënena s'muj me shku, besoj. Është pak më vlo, qonë ky sen. Ma ha. Ah, uj! I had to get water to put it out, aha. Du qipe me nalë që të flakën që e pas kanë kallë këta. Ah, se do me thonë shqipe të ky mali nuk duhet me kallë zjerma, po më kuptoni shqipe. Sepse është malo vlo. Ha, e nala. E nala flakën. Okej. Merë tash këtë sprayin. E tash besoj mujna mu këthy për në shpi. Në mund që mu këthy mirë o puna. Tash na del diçka edhe na han. O, dilni se me këtë spray në guj ja u shtin. O, pasha zotin dikush janë që aty. Oh my God, ora 9 i mromis. As I hike back to my tower through the dark, pas jam kon të ecë, po thot të shku të kulla jem aty nalt. S'ku mujt me e shpjegu ndjenjën se diçka s'u kon mirë. Menja jeme s'un më ka nimu hiq për me menu se çka ka ndodh. Çka ka ndodh, mërë? Aha, do me thonë, pos na mrri unë të kulla, a? Okej. Oh my God, shipe. Oh, me këtë spray në goj kam ja ushtin, ja bënini që abjo thonë. Kush do që është të ky veni, spray në goj ja ushtin. A kërgat? Okej, para menani shipe këtu nalt, mu kon dikush të mprit. Oh my God, bro. Ape dirën, mbylle. Leje, I had to report to Connor about the vacant campsite. U ka ndosh po thot me i tregu Connorit se çka ka ndodhur. Connor, a je këtu? Connor, a je këtu? Loud and clear, new guy. I was just cooking myself some hot. Well, first, what's your status? Po, po thot jem kon tu gatu diçka, ju mor goja. Ti kallzoj për campsite-in. Are you kidding me? A je të baj gora? Son of a bitch. Aha, po shohet. They never learn, do they? A kur s'po mësojnë ata, a? Do me thonë kinë se mos me koll zjerm në mal. Çka po menon, pi thom? I'm sick of these bastards. It's unbelievable. Jam smu, po thot për qytyn e bastardave. Është e pabesueshme. Pi thom, a ndodh shpesh, a? This is the third time this month alone. Po thot që të muj vesh tri herë kanë dhez flokën që i bjerë shumë shpesh, a din? Anything else you notice in those woods? A ke pa edhe najsen tjetër në mal? Pi thom, i kom një disa bërtitme. A scream. Must have been one of those red foxes. They sound pretty much like a screaming lady at night. Nashta po thot ka qenë si dhelpën, se dhelpën atë bëjnë në qësi zonë, si kur të njerit, po thot. Unë e pi them, jo, ka qenë njeri që ka bërtit. I don't know what you're talking about, new guy, but I heard from the rangers that a lot of campers have been flocking to that area lately because of the disappearance of those three kids. Nuk e di po thot çka e të fol, po kom dëgju thash e theme se disa shumara që kanë net të ky veni kanë humb. Pi them, edhe fëmi kanë humba? About a month ago, they were hiking with their families. They went off the trail and just vanished. No trace of them since. Para një muj po thot, një familje me ata fëmin kanë humb. Kanë ardhur te ky mali edhe kanë humb. Pi them, çka i kanë ndodhur këtyre fëmijëve? We don't know. Their parents said some whistle led them off the trail. It's unbelievable. Po thot, nuk e dim çka i kanë ndodhur fëmijëve, ama prindit e tyre po thojnë që një fishllim, dikush i ka fishllu edhe ata mas fishllimës kanë shku edhe People have started spreading rumors that the area might be haunted by some entities. Njerëzit po thënë po thot që ai veni është diqysh i poshtum prej dreqneve. It's crazy, I know. You would think these rumors would scare people off, but apparently it's been the opposite. E di po thot që është thashë thej me atin ketë se këta sen të vërteta veç në filma, janë ama nuk i dihet. Sometimes. Well, at least now you know why. Great. I gotta contact the authorities so they can take care of this commotion first thing in the morning. We can't tolerate these goons anymore. Okej, kom i kallzu po thot autoriteteve të larta për qëton që ka ndodhur të tia, din për me ardh ata këtu edhe mu marrë me If they qëton. find them, I'll personally make sure they never set foot in this forest again. Kur ti kapin policia po thot ata, mo kur s'kan me ardh në mal ata. Pi tham okej, në rregull. You be safe, new guy. Over and out. Je i sigurt, po thot, mos u mërzit ti, atin. Okej. Okej. Do me thonë unë tash, o, apet noto, po, a tash du të me fjet, a? I was too hungry to go to. Aha, jam i uritur, po thot, para se me shku me hongër diçka. A ka diçka? A, apet mesazh femna. Oh, ja kum qu mesazhin, po si po s'ka shku, e s'ka val mër këtu në mal në me. Lazonja po s'ka bon kjo. O vlla, pasha zotin shqipe, nuk e di ju ape dëgjoni, unë jam me ndëgju se valla dikush është të fishllu e për jashta. Me qka dush lidhëm, se ju jini pa ndëgju se nashta të më këshyrë. Vendosni ndëgjusët. Valla dikush është të fishllu për jashta, nuk e di. Okej. Të marr me ongër diçka edhe t'i shti është pak, qysh mi shti, aha. Qysh mi shti mër? Është pak, qysh me ongër be? E, pa, makaruna. Qysh me ongër o burr? I threw it off the tower. Nuk e di më vlla qysh me ongër. Oh my God, bro. Ah, at this point I was starving. Vesh pak, mos moj që tu me vendos. I had to get all the ingredients Kyla's recipe asked for. Aha, duhet me e bon krejt çka më ka shkrujt kjo mu. Për me mujt me kriju lazonja. Aha, do me thonë çka më ka shkrujt kjo, do me thonë pasta, marinara sauce, vesh pak pasta. Aha, pasta. Pastaj marinara sauce, sos të marinarës. Nuk e di cila është marinara, ah, që marinara. Pastaj pepperoni, si lloj sojuki. Pepperoni, pepperoni. Kjo është baked beans. Kjo është misha. Jo, ky mishi s'ban. Kjo është mishi tjetër s'ban. Vez nuk ban. Mozzarella. Po. Edhe patligjona apo domate. O be, a pepperoni që? Edhe patligjëra, patligjëra. Jo, kësi peshi s'po du. Ku janë mërë patligjonat? A që? E tash me shti në furrë. E o be mikrofon që si e mirë, heq diçka dhe ti po tutësh. Po tutët mikrofoni, shibe nuk i di për çka. New guy, you there? A je këtu po thot Konori? New guy. Hë, Konori më thirri. E, çka u bon, pi thom? Just reported their ass to the authorities. Ja, e kum raportu, po thot te policia që ato. Pi thom, çka kanë thonë? Don't worry. The Forest Service Agency will take care of it first thing in the morning. Mos tanin po thot se nesër në mëngjes kryet kjo punë, do me thonë vina ata dhe e mbikëqyrin venin krejt. Okej, pi thom, u qetësova mo. Hope they can track them down and give them a piece of their mind. Okej. We'll keep an eye on things from here. You stay vigilant for such smoke moving forward. Okej, po thot edhe shikoj përsëri ti mos po koll edhe ti të kush zjarm, atin. Speaking Okay. of duty, I don't see your name here. Did you report for the night yet? You better get to it. I know it's been a tough day, but you're doing an excellent job. Over 12, signing off. Over and out. Okej. E, po më thot, okej, vesh pak. Ta i kemër këto boll mo? Aha, alo, po thot është azi, okej. Tash unë shqipe duhet me raportu përsëri e, ta këshyri sa është të fry era. Era është të fry 21, ha? Era është të fry 21, temperatura është 50.5. Do me thonë, temperatura 50.5, 21 është të asi, 0 kësi, e, është raportu Gjeki, edhe është po thot, mirë, super baby. E, a peshe be që unë e bëj punë të mirë, be ja hëngsha zemlën. E, në u bon edhe lazonja. Ua, ta unë kësha shpirtin e lazonjas, ku mi hongër mër? Kam qef me hongër të shtrati, po thot. Po hapre të shtrati, be. Po hape lazonja knaqu bre. Hape. Hammer. Është pak. Ah, o, sa lezet e hojka. E u benonët që po më shtin edhe mu me hongër. Ha, ha, të bof mirë. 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 Ha, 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 mushu, mushu ket. Ha, sa të dush. Mushu plot, me ha benu qaj. Full jam, po thot. Qysh be full je, besun pe han qato, ha? Ani, atë shtinje për në furr. Shtinje për. O, duhet në freeze me shtin, po thot. E, që? Tash mu mja fut gjumë. It was getting cold. Ah, duhet, po thot, me shtin dru apet sa është ftoft. Oj, nonën ja kojsha tash apet duhet me shku poshtë dru me marr. Hu, bre nonën sa frik me dal për jashtë, a? Ku, ku, pa në marë burr, mërë se po ta pshuri burrnin tonë, mërë ti po tutësh. Es mos u tut burri, a tutët jashtë me dal. A tutët burri me dal jashtë. Valla, tutët edhe dhijët. Ja bes es tutët burri, o ti, burrat janë, oho, burri janë i fort, o shok. S'ka si burrat, pa. Kush është të fish lube nonën? Okej. Nuk e di kush është të fish lu shqipe, une po shkaj nalt. Një të fishlon kush do. Une e kam punën teme, ai një të fishlon. Qysh don një të fishlon? Uh, mirë. Mbylle. E, nale këtë farë. O! Qështo? Shti një drunt. Qa ashto? Qiti pak si? Qa ashto? Mm. E, qebe, o, shqipe, o, ma do be mu. Ma do be mu bjetimi. A bën shqipe me dit pse nuk janë roletat e lëshume? Po me nej, a kum pos roleta në fillim kur kum marrë të që kjo dhumbe? E, tash muj me fjet. I was close the boards outside before heading to bed. Gjithmonë po thot para se me shku në shtrat i kum mbyll dritarët pi jashtit. A thash? Vesh pak, qysh qysh? I always close the boards outside before heading to bed. I always close the boards. Vesh pak. Gjithmonë i kum mbyll boardsat po thot. Vesh pak. Për cilat boardsa ka fjallën be? Vesh pak, merre flashlightin vlla. Për cilat boardsa ka fjallën be? Vesh pak. Aha, që ta senët. A thash që ta. Aha, okej. Vesh që kja s'po mbyll ka, okej. Mbyllë. Mbyllë mërë. Mbyllë edhe këto. Edhe që kjo. Mbyllë mërë mo. Mbyllë edhe derën. Atër pra mujna me fjet. Oh, ho, ho, ho. Lezet lok, o lezet lok. Mu kënaq duke fjetur e shqipat e mia. Ora 2 gjysë natës. Im pas is. I was woken by some feeling. Po thot jam qu natën me një ndjen se dikush është afër meje. Oh, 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 oh my God! There was something very strange about that night. Qumre, dikush është tu ecë për jashta. Fshi, oh my God! Ah! Ah! Mërde gara, mërde, mërde! O bro, a duhet une me nejt që tu, se pasha zotin, qyre shqipe s'po duka me fol se mikrofoni po më dëgjohet krejt. O vlla, mu do ka ke dikush për jashtë tu ecë. Tash s'po dija mu qu pi krevetit. E o zoti madh. Vesh pak, a me dal për jashtë, a çka me bo me shqipe? Po shqipe, dikush është për jashtë, a u burr. A me raportu të Gregor, të ky, të Konore? O, s'po ma qel as ky. Po më thot me fjet. I felt a presence outside. S'po muj me fjet, po thot dikush për jashtë a u kon. O, bre, qysh me qel tirën? Oh my God. Shikane shqipe qa më kalon para derës. I didn't know what to make. S'kom dit, po thot, në qëtë moment çka me bo. E seni vetëm, po thot, çka kom menu u kon me kontaktu e atë Konorin. Mbyllë derën. Kallë dritën. Me thirr Konorin ma shpejt. Mi thon: "O Konor. E, çu pi gjumit. Çu. E, më duhet me fol me ty urgjent." Hello? You have any idea what time it is? A din, po thot, në çfarë vakti je tu më thirr? E, o është diçka jashtë meje. This couldn't wait until morning. A s'ke mujt dej nesër me prita? Mi fol për qatë skeletin, për qatë kryte, për qatë skeletin. Tell you what, new guy. It's probably best to ignore these kids messing around. I suspect that's what Marley got tired of. O, po thot, mos i këshyr këto sene, po thot se dikush është tu lujt naj prank me ty. Pi thom, çka në që se s'është prank? These kids can be pretty creative with these pranks. You watch too many horror movies. O, They thought it would be funny. O, këta fëmijët, po thot, këshyrin shumë filma horror edhe po bëjnë pranka. Pi thom, kjo është shumë serioze, a nuk po kupton, or mut. Let's not get carried away, new guy. We're in the middle of nowhere. Po thot, leje, po thot, këto harraje son shumë vonë, po thot tash. All right, here's what we'll do. I'll send someone to check in on you tomorrow. Okej, po thot, nesër në mëngjes ta qaj dikon aty të ti me këshyr çka ka. For now, just lock your door, take a deep breath, and try to get some rest. We can't do much in the dark. E, sa për tash, po thot, mbyllet derën me çels edhe rrin aty mrena. Edhe. It'll be morning before you know it. Try to get some sleep, Jack. Okej, Connor didn't make any sense. Connori, po thot, nuk u kon hiq sens, më ka thonë. But there's not much less I could have done in the dark. S'kom pas tjetër çka me bon, po thot, natën. E, ta mbyllet derën. O, mbyllet derën, o kali. Me çka me mbyll derën? A, kjo derën duket nuk hapet prej jashtit. Shikoni shqipe? A peshe? Dera veç pi mrena hapet. Pi jashtit duhet me pas çelsin. Do me thonë që se unë e mbylli, është automatik mbyllet. Me sa po muj me këto, okej. Unë atë pra pja fus gjumë. Kuku, shqipe, pasha zotin, dikush u kom për jashta që aty. Valla, unë e di. Një sen i zi, o burr. Nata e tretë. Ditën tjetër jem çu pi gjumit, si më konë shumë i sigurt që se qaja natë u konë ondër apo zhgondër. E, Konori më ka thonë se është prank, po thot. Mirë po, tjetër shka u konë qatë natë, po thot. Nuk u konë prank. Dishka u të ndodhë të ky pylli, dishka e çuditshme. Ora 8 e gjys i natës, apet, qysh be i natës. Do me thonë me dylbije po duka me këshyra. I occupied most of my days either with a simple maintenance in and around the tower, or by scanning the densities of trees all around me. Ku qëfar dylbije o vlla kret. Aha, po thot, çdo natë, po thot, unë e kom dalë qështu për jashta, se atë natën që më ka ndodh, jam konë shumë i friksum, po thot. E tash, po thot, vesh i kontrollojsha, po thot, pemat, a den, për jashta. Çka kemi kontrollu pemat, më vlla? Ajde, ball mo, ball mo, leje. S'm po muj me ek, o vlla, s'po muj mjek këta dylbijet. Po duhet pa tjetër me kqyrë. A mos ka naj njeri që ati poshtë e s'peshabe? S'ka be njeri, s'po shone. S'm po muja vlla këto me ik. Nuk e di. Është pak më vlla. A, po mu isha mi pastru dylbijet. Kqyre mëre? Po. mu isha mi pastru dylbija se ko kanë bon pak si bër, si ndotura. Aha. Oh, shikone, shikone, shikone. Një drit po fluturon për pjetë. Ha? Shikone shqipe që atje nalt. Tash am duko duhet me shku me kontrollu në qatë ven apo duhet mi kallzu këti konorit. Vesh pak shqipe ti kallzej këti konorit. Hello? Is anyone there? E, përshëndetje, a është dikush aty? I need help. Duhet ndim. Please, someone answer. Të lutëm dikush mu përgjigj. E kushon ky mër? My paranoia me të close the door before sitting down. Aha, po më thot me mbyll derën. Hello? Can anyone hear me? A po më dëgjon dikush, pi thon, po unë jam Jackie, kulla 11. Oh, thank goodness. I'm lost, and I'm really starting to freak out. Okej, ky shipe koka një person, jo konori, një person që po s'ka në mal, po thot e kum hup, jem e kam humb, edhe po thot jem tu u friksu shumë. Pi thon, çka po ndodh? I don't even know where to start. I went out to explore the area and lost track of time. Pi thot, po thot nuk e di çka unë jam, po thot një eksplorues, kum dal me shëtit në për mal, edhe thjesht kum hup. And now it's dark and I can't remember the trail back to my truck. Po thot është vonë tash, edhe s'po muj as me e pa rrugën ka është për më kthy te kerri jem. I think I'm lost. Po thot kum humb. Ë, pi thom shipe ku je tash për momentin? I'm in the middle of the woods on this trail surrounded by trees. Everything looks different at night. Jam po thot me një ven, jam i me një mal, oh, bor. I thought shooting a few flare gun shots might get someone's attention, but no one's come yet. Aha, po thot unë jam qaj që kum gjujt me një zjarr për pjetë. Ah, me atë flare gunin për me bo dritë. All it did was light up the trees and make everything look even scarier. I just want to find a way out of here. E, pi thom shipe, a e din rrugën se çka po shkru diku këshyre venin, a din? I'm walking towards west right now because I remember walking east when I came here. I remember passing a small stream earlier. Okej. Oh, thank goodness. I see it. Okej, ma në fund jam të po, po thot. Pi thom çka është? I'm at a trail intersection now, but I can't remember if I should take the right trail or the left to get back to the trailhead. Can you help me? Aha, jam që aty po, shipe, a din që është rruga për me shkua ne edhe rruga për me ardh të une. Aha, tash une e djathta sosh për me shkua nena, mojta sosh për me ardh të une. A mu s'po di qa mi thonë o vlo. S'ka, shipe pja kallzoj me ardh ka une. I knew it. I thought I looked familiar. Okej. I couldn't have trusted myself with this decision. Thanks for helping me through this. I'm right here. Po thot, erdha. I thon, çka? I hear you. Jam të të një, po thot. I hear your whistles. Jam të e një që e të fishllu ti, pi thot. Po më thot, o, po më thot jam të të një që e të fishllu, unë në fakt s'jam të fishllu, mos e ka nxonë qaj personi që fishloj ke për jashta. Pi thëm shipe, nuk jam unë e ai. What? What? I see you behind the trees to my right. Po thot, qysh, po thot, unë jam të të po, po thot, ty për para meje je, po thot. O, pi thëm unë s'jam ai. You're freaking me out. Oh my God, ti kush o të trokit? Oh, fshiu, fshiu, fshiu. Oh. Dikush o të trokit. No. Vesh pak, po qojnë edhe pja hapi derën. A, qyre mërë ky, a pe nifni këto? Ky atje në fillim të lojës që më ka thonë ky rojtari. Po thot pse që ka që vunë e qele derën pi moti, po thot. Jam të trokit pi moti, po thot. E, pi thëm shipe, jam kon tu u marrë me një person që ka humbë në mal, me që ato që full atash. Në qëtë vakt, po thot, a? O, zoti madh, po thot, a den zoti past mëshirë. Okej, për ndryshe po thot, a i ke marrë të gjitha supplyat këtu, po thot, a den këta, senet, drun të këta. Merri po thot që ta ti kum pru ty si, a din, supply shipe, thjesht për me mbjetu, ose ushqim, ose nëjsen, okej, pi marrë. Po më thot, çka je kon tu bo aty, po thot natën e kalum. Unë e pi thom, çka je tu menu? A, në veri, po thot, çka je kon tu bo aty? A din ajo flaka që u koll për pjetë, që shkova me qituj. Unë e po thot, nuk kisha shku që atje që ke shku ti, po thot. Pi tham, më kanë thonë pa tjetër me shku atje me hetu që ka dol qaj tymi. O, zoti ma. A, senet në biznes i keq. Arusha ka dhe maca tikra. Ki kujdes, po thot që anej me shku mo, po thot. Okej. E, rri po thot ma larg qasaj, ma larg që qytyn e vendeve. Po thot, kum dëgju për ty edhe që jetu u friksu kogja si shumë, po thot. A është gjithçka në rregull? Pi thëm shqipe, mi kallzu shqipe për qatë skeletin që e ma kanë qitë para derës, ose mi thonë që ja besen, a din mos mi kallzu. Pja kallzoj shqipe të vërtetën, se nashta mundet me m'nimu ky. O, zoti pas mëshirë. A e ke qitë në foto, po thot. O, ku ma rru. Pi tham, as që ko menu me qitë. O, është ma mirë, po thot që unë e ti mos me fol mo për këtë temë, po thot, se a din. Okej, është bon vonë, po thot, unë po shkoj tash, ti po thot rri këtu. Okej, faleminderit për qëta që mi prune, pi thon. A on të shku për një metë poshtë? A on të shku për një metë poshtë? O, ko me të këshyrë, o thi, ko me të këshyrë, qëtë synë, ti, te ti kam. Te ti kam synë, o qenë, okej. Këtha unë djathtas? Okej, mirë. Mos a dikush që të? Jo, okej. Mbilla derën, vendose këtë supply që të, edhe futja gjumë. Ajo, du. A, do ta pet buk me hongër. Po ne kam lazonjën, bëma lazonjën. E, kam lazonjën unë tash me hongër. The fu, ah, ushqimi ftohtë. O, po dan me nxej ky. Ah, va, va, va. Ajde, nxeje. Ta pres, vesh pak, a duhet ta pet me raportu, a? Ndoket apet duhet me raportu. Ë 25, a? 25 kjo, temperatura 56.1. Të me thonë, temperatura 56.1, këtu 25, e, number of hikes assisted 1, check, e, mist, jo, clear, jo, wind, ah, mirë, e, që, perfect, shqipe. Ta marrë mi lazonjën se po na ftuhet apet, merre. A, tullna edhe të hojna. Ulu. Njam, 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 njam. O, të bon fëmirë, more. O, të bon fëmirë, o, vlaçko. O, të bon fëmirë, be. Aj, aj, edhe pak, aj, aj. Aj, e mërë, qa është? Eee, të bon fëmirë. Ta është ku me lonë këtë tepsin me lonë qëtë. Që aty pe lojna edhe pja fus mi gjumë. A pet ftoft të bon. O, zot, a çdo natë po tu ka me shtin drua, o, kush me shku mër tash të poshtë? O, kush me shku të poshtë, bën nonën. Jo, be, çfar pun koka, be? Okej, Shqipe, tash ja ka nis ka pak me më friksu loja, valla. Po më thot, pi thëm, më ke dhonë sulm në zemër, më ke tut. E di po thot që vetën me punu këtu tutësh. Qysh e ki emrin, pi thëm? Jo, kush je ti? Ë, nuk ka lidhje po thot. me bo të madhe këto. Unë jam një punëtor, po thot, jem konë tu punu, po thot për radi, e, këtë kullën e radionit këtu. E, po thot, kum shku çdo kënd me kontrollu të këto kullat e zjarrit me kqyra, po dojnë naj sen, mos ka naj problem. Pi thama, gjithmonë ti punon kaq vona? Çdo diell po thot munona sa ma i hapt më konë. Po thot na duhet me e siguru që çdo mesazh me shku në vend, a unë qashtu? Pi thon po. Mirë po po thot disa zjarre duhet me u hap, me u ndez, po thot, a son qashtu a? Qatë zjarrin është e përmend që e kum nalu në ma herët. Pi thëmë, qka i të thonë? Natyra po thot i ka planet e veta, disa gjona s'mujnë mu kontrollu, po thot. Sa do që na e munoj na e, fort. Okej, pi thëm shqipe shina ma vonë, ciao. Natën e mirë, po thot. Shpresoj që flen mirë. Natën e mirë. O, po, be, qa shka sun po muj me. Që që ky njeri po thot më ka friksu shumë. Mos është më që ky njeri që e kum po njerë që atje poshtë e shqipe, a e manin men? Që e kum po në fillim me dylbije që thojshëm kqyre, a din kur kum pshurr pinaltit. Më do ko shqipe që ky është, si jam fort i sigur, po... Mbylle derën, nale flashlightin, len këto që tu merri drunt, shtin drunt, qiti gasolin ka pak, qa ashtu, qa ty merre një fille qibritit, edhe, qaja, tash futja gjumë. I see the smoke coming out of your tower. Don't tell me you're not in there. Konori më tha, jem të e po një tym tha, që on të orë pi kullës tone, mos më thuj që si e që aty ti. New guy, A e, you there? a je aty? Okej. Po, po, këtu jam. You copy now. A je këtu? Pi thon, po, po, këtu jam. Finally. I've been trying to reach you for a while now. Where have you been? S'ku mujt, po thot, ko gjani ku me, me fol me ty. Qysh je? Pi tham, kesh me marr poshtë drun. It doesn't exactly take ages to get just some firewood. E, po thot, qaq, okej, a din, po thot shumë je vënu. Pi tham, e poshtë një punëtor të kullës të radionit, që më friksoj qaj. Ran into who? Po thot, je taku me kën? Pi tham, një person që po punojke në përkësi kulla të radios. Is this about yesterday? A je, a je të fol për ditën e djeshme, a? Pi tham, çka? You trying to yank my chain now? Çka je të, çka je të fol? That radio tower's been out of service for ages now. Në qatë kullën e radionit po thot që je ti, aty po thot nuk ka punëtor mo. Nuk punon kërkush, që i bjen, që ai njeri shqipe që më ka fol më poshtë, që ka thonë jam punëtor i këtyne kullave. Nuk është punëtor. It was closed down years ago after a lightning strike fried its systems, and its repair cost was deemed too costly. S'ka po thot mo, pasi një vetëtim po thot i ka e, sulmu këta sistemat po thot ka kushtu shumë për me nrejq, kështu që për që ato s'kam punu mo. Its repair date was postponed until the next big funding, which is no time soon, E according pi to thëm unë Mitch. tash, pi thëm unë tash, e me kënë kum fol pra unë që aty poshtë. Look, if what you're saying is true, it could be another one of those goons playing pranks on you. Në që se je tu fol, për thot për një me me dikon që ke fol, ka mos jo është najkush që po bën prank. Pi thëm, po ai ma ka dit emrin mu. Knew your name? You think he's been listening? Qysh ta ka dit emrin, po thot, a je tu menu që ai t'ka një ty tu fol? Pi thëm, s'jam i sigurt. Either way, disguising as a staff member is strictly forbidden according to park guidelines. E, rregullat e këtij vendit po thot janë se nëse dikush po thot shtirët, kinë se është punëtor, është kundër ligjit. Do me thonë qaj poshtë që tha jam punëtor, pa u kon punëtor. Next time you see him, get his information or take a photo. We need to figure this out. Okej, erën tjetër kur ta sheh, po thot qiten foto atë personin, edhe më kallëzo mu, po thot unë e mirro me ton. Pi tham okej. Anyways, I'm seeing that you've all Tower 12. Natën e mirë, po thot, okej. Ah, oh my god, natën e mirë. Oh my god, shqipe. O zoti madh. Është të bon diçka shumë e. Çdo ditë po thot më ka hi një farë frike. Në qatë natë po thot kur flejta, i kom thonë vetës që duhet me u adaptu në mo me këtë vendin, a din me u mësu mo, që po tut na duhet me e këtut se thjesht e, që ta sënë që i kom po të ky pylli po thot nuk kanë qenë tamën, mirë po aja kanë kan ndryshu së shpejti. Ora, e, nata, a, pas dy neteve, aha, pas dy neteve, me njerë, jo nesër mit, pas dy nete, ora 9 e mramjes. O, ja ka nis shi me ra. New guy, you got a minute? Ej, a i aty po më thot ky, pi thëm po. Well, good news. Just heard from the HQ. They say we've got a new system update on the computer. E kena, e, kena marrë një update të ri në kompjuter, po thot. Mitch wanted me to let you know. They say it's an important security update. Është diçka e mirë për sigurimin, po thot. No more snoopers, I guess. S'ka, po thot, mo që të vinë njerëzit mo që ashtu, nashta për me ishtin kamerat. Okej, ka ardhur një update i ri, a? Da me thonë Shqipe t'ja bëj help, ajo, t'ja bëj update, e shkruje po thot kodin e update-it. A, çfarë kod mër? E, vesh pak, do të më shtyp që K U P D më duket. A, që? Që, Shqipe. E, kodi është 434 60 A, a muj me bo copy? Vesh pak Shqipe, ta shkruj në telefon, okej? Ta shkruj Shqipe në telefon se nuk e di a ko me majt në men Se s'kam ku me shkujt për ndryshe. Do me thonë 434 60 84. Okej. Tash na ja bojna update. Shkoj update mër budoll. Update. Kodi është 434 60 84. Yes! E, shkruj, oh! Shkruje po thot, a, që mërë ku e pas në këtu nalt, më duket? Po shkruje po thot tash active line, vesh pak, active line. Cila është active line e mërë me shkrujt? E, aha, do të me shkrujt njënët piqetyne, a? 10, 45. Sa është po thot ajo? 5, 4, 1, 6. As kjo? 5, 9, 8, 7. 5, 4, 8, 7. A, që kjo po bojnë ka? Okej. A, na ardhë një update i ri. Që u bo mërë? Që më rruj ma u nal? O, Shqipe. Oj, Shqipe u nal rryma. Që ky update i e pës ka bon? Mos është update i keq mërë? Vesh pak, me kënë me fol mërë unë tash? Të folim me kënë, o, u pës ka nal rryma krejt o burr. Ah, duhet me shku atje posh me pru rrymën. Oj, non. Oj, non, do të me dhez agregatin, a? O, zot një mëm, bre. O, zot një mëm, bre. O, kuku. O, inshallah bën agregati, o, zot, o, zot, o, zot. Generatori s'ka benzin. Aha, duhet me shku me marrë nalt benzinin. Vesh pak. Që ton? Oke. Inshallah është që ky shqipe për me qitë benzin. Edhe pse nuk e di. A është që ky? Ik ma shpejt. Duhet me shku me bo shurra para se me shku nalt. O, shurrën nunën ta. Bëne më shurrën. Bëne më shurrën që tu. Pse mërë s'pe bën, bëne më shurrën. I really had to pee. U ka ndosh me e bon shurrën, po thot, po se di pse sot e bon. Shpak, a, që mërë kuku ka kjo sen, ja? A, mbyllë derën. Bëne më shurrën. Shpak, çka son? Shikoni shqipe mikrofonin ku po ma qet këtu për. Pse mëre? Nuk e di pse po ma qet mikrofonin. Ah, po mu isha edhe që tu me u fshi, a çka? Okej, merre tash këtë senën. Edhe këto, ec tash. Oj, non. Çka u bo, mërë? Ah, kinë se kum shku me fjet, a? Pas një jave, u, një javë pas kanë kalu, a? Koha ishte duke kaluar. Gjeneratori po thot ka qenë në përpunim, e është po i prisht. Që do me thonë, unë u ka ndosh vetën këtu me nejt pa rrym. S'ka pas as flak, po thot, se një vetëm është që kum fol me Konorin dy herë në ditë. Që aja ka qenë dita e fundit që kum fol me tonë. Deri sa kum fol veç me vetën, mësani. Ora 2 e gjysi natës. Oh my God. We got another one. E kena edhe një, po thot ky Konori. Konori po thot e kena edhe një. I know it's late, but you're gonna want to see this one, Jack. E di po thot që është vonë, ama duhet me e po edhe ti që ton pa tjetër. Jack? Jack, I need you to wake up. You copy? Oh, më ka thirr Jackie, vish pak. Më ka thirr Jackie, okej. Jack, you copy? A je këtu? Po, që këtu jam. Okay, tell you what. I don't have the energy to do this right now. Okej, e, s'kam shumë energji, po thot për me bon këto tash. I've been here busting my ass, working on that old piece of garbage generator. Jam të marrë, po thot, me gjeneratorin, me agregatin. And now I'm seeing this. E tash jam të e po qëton. Seeing more smoke to my west. Looks like we got another camper. Jam të e po, po thot edhe një flok tjetër, po thot qasi si ma herët. Appears to be in your sector. You see the campsite from your end? Është po thot ka ona jote, a mund është me e këshyrë? Një flak, ka ona jeme, vesh pak. Ta marr flashlightin edhe dylbijat. You know what? A e din çka? I don't have it in me to deal with this crap tonight. I'm gonna let you deal with this one. E, unë s'kam nerva, po thot, mu marr sonte me qëton. Po t'lon ty, po thot, mu marr. If they don't run away this time, take their photos and IDs. Në që se mund është po thot, merrja dhe leto njoftimin e qaty në edhe mi qënë foto. If things get worse, don't hesitate to call HQ for help. Në që se gjonat nuk shkajnë mirë, mos harro me e thirr bazën, po thot për ndim. Update me tomorrow morning. Okej. Do me thonë vesh pak, ta lon flashlightin që të. Ta lon, edhe. E, një flak, po thot është u bon dikun. A bën me dit ku është qaja flak, be? Një flak, mos është ka una tjetër? Oh, qe! Qe oj shqipe? Qe! Oh my God, shikoni do njerëz me maska. Qe, shqipe, do njerëz me maska, që ku janë të djeg njerëzit? Foto me qita. Okej, duhet me i qitë në foto. E. Oh, më kanë po. Më kanë po, që, oh, janë të artë e une. Pasha zotin e kanë po që i kum qitë në foto. O, që njoni ku ka të orë për pjetë. Oh my God, shikane shqipe. Shikane ai burri atje poshtë ku të orë nalte une. Shikane, oh my God, fshiu, fshiu, oh my God, fshiu, fshiu që të poshtë. Oh my God, ku mi nër krevet. Ku mi nër krevet, s'bën me fuj se që mikrofoni. Tash e kom pas momentin për me vrapu, po thot. Tash e kom pas momentin për me mujt me ik pi këtu. Huh? Oh, oh, më ka po, më ka po, më ka po, më ka po, është të njek për masën shqipe. Oh, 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 ku me shku? A muj mu fshe qëtu? A muj mu fshe qëtu? Mujta me ik, mujta me ik shqipe. Dhe me thonë që nena e kam kerrin, apo? Që që nena të poshtë. Që që nena. Okej. Kinë se shqipe unë e kum rrin tash këtu. Jem shumë i frikës. Është e mbyllt, po thot. Oh! Ik, ku me shku, ku me shku, ku me shku, ku me shku? Ku me shku, marë? Pasi që adrenalina më ka kop në trup, po thot. Unë po thot, ja kum shkel gazin sa ku muj deri te një vend tjetër. Jem kon pa frym, po thot, i kum thirr me njërë ata dhe kum thirr në bazë. Miqi po thot më ka thonë, hej Jack po thot, çdo kush prej neve kush punon këtu po thot ja nis mu tranu ka pak. Ditën tjetër, autoritetet po thot, jenë mbledh edhe e kanë hetu, e kanë po, po thot që kur gjon s'ka pas të ky mali. Kërkush po thot si ka besu story tem, krejt po thot e kanë refuzu, e kanë ignoru. E, Miqi po thot më ka thonë shefi që më ka qenë punë, më ka thonë vetëm këshyre flakën ti. E, pi që ati momentit, po thot u konë momenti i funit që unë e kum shku në Malmo. Alo, po thot, sot e kësaj dite, alo e kam një rëndësin bark prej tutës. Edhe pse disa vite kanë kalu, po thot, unë alo e maj këtë historinë trun, e maj në men. Familja jeme kanë menu se une e kum marrë, familja jeme kanë menu se unë vetëm e kum thonë këto pi vetit. A nuk e kanë ditë që për një mem ka ndodhë që kjo. Mirë po, unë e di se çka kum po. E vërtet ose jo, pas errësirës, ky pylli po thot është i frikshëm. Që ose dikush prej juve po thot shkon në mal, ju lutem keni kujdes. Dhe me thot që ta shqipe që po ishini që ta fjalët janë pi qati djallit që e kam mbijetu. Djali vërtet, një reale, që pe thot që të storin. Oh my God, çfarë story o shqipe. Më ka njerësit pi frikës, shumë më ka një frikshëm. Qe? Oh my God, shqipe. Na, bra. Ku, vlo, shumë një loje mira, e dhimshme edhe ekstreme frikshme o burë. Nuk e kini ide në shqipe. Qaj shqipe me maskë të zezë kish mujt më me më kop disa herë. Amo ja kena dalë të qysh. E që tonë shqipe që na ka ndodhë neve të që ke loja, është që qka i ka ndodhë Jackit një të reale që ky po s'ka ik pi qëtyne njerëzve me maska në mal, edhe e ka thonë që storin. Unë e shqipe ju kisha thonë shumë një loje mirë, valla, ko mundësi shqipe me lon ka një like qëtë video. Lene shqipe ka një like se ja vlen për qëtë loj, pasha zotin. Kush se bën like, nuk e di vlla, dikush nashta nuk e do këtë lojen. Unë e për vetin një loj me një kuptim shumë të mirë, këti djale shqipe muj mi thonë këti Jackit që. Më vjen mirë që ke shpëtue, ko gja pos ke hek. Amo, shqipe, një story shumë interesant. Na, shqipe, po e presom kur del epizodi 5, nuk e di kur del, shqipe, nashta mas disa muajve ose mas një viti, po apet besoj që ma pak se një vit, se shumë shpejt pi bëjnë lojat. Kështu që, shqipe, kaq ka qenë kjo loj, një loj shumë e bukur, më kallzoni këtë komente, çka mendoni ju për qëtë loj, like, comment, edhe mos harroni, shqipe, ju lutem me e bo subscribe. Kush e ka po qëtë video, më bëni subscribe me 2, 3, 4 telefona sa të muni, kaq ka qenë, like, comment, subscribe, edhe mirë pafshim.